që nga sot e tutje, të gjithë ata qytetarë të Republikës Kosovës nuk ka nevojë as të paraqiten, as të fillojnë një proces burokratik aplikimi për leje pune apo për certifikata të regjistrimit për punësim, duke qenë se VKM-ja sotme ja ofron këtë mundësi për të punuar në Shqipëri, në Republikën e Shqipërisë, çdo shtetasi kosovar. Pika e dytë e vendimit të Këshillit të Ministrave është se kjo e drejtë tashmë është edhe për gjithë qytetarët e Luginës Preshevës. Qeveria e Republikës Shqipërisë i është përgjigjur pozitivisht një kërkese nga një përfaqësi studentëve të shoqatave studentore të studentëve të Luginës Preshevës që studiojnë në Tiranë. Qeveria e kaluar i trajtonte ata në një ligj që quhet Ligji për të huajt dhe punësimin e të huajve. Qeveria jonë nuk i konsideron të huaj qytetarët shqiptar në Luginë e Preshevës. Kjo është arsyeja pse me VKM-n e sotme çdo student, djalë i ri ose vajzë re që studion në Shqipëri dhe gjen një vend pune, ka mundësi të punësohet, do ta bëj këtë pa burokracinë e kërkimit të lejeve të punës ose përshtatjes me kuotat e punësimit që Shqipëria ka me vendet e tjera ose marrëveshjet bilaterale për kuotat e punëtorëve të huaj. Ky është një lajm i mirë. Unë e di që ka ndoshta nga ata kritik që thonë që në Shqipëri nuk ka vende mjaftueshëm për qytetarët e Shqipërisë, le më për ata të Kosovës edhe të Preshevës. Në fakt dua të informoj dhe kritikët që 80% e kërkesave që ne kemi për leje pune në Shqipëri nga qytetarët e Republikës Kosovës ose të Luginës Preshevës, në fakt janë biznesmen, pra njerëz që krijojnë vende pune dhe aplikojnë për leje pune që të krijojnë biznesin e tyre.